Mirë, ne jemi zhvendosur në pjesën tjetër, do të diskutojmë në këtë moment për disa studime që janë realizuar kohë të fundit, studime të rëndësishme, njëri prej tyre për shembull bëhet fjalë për prokurimet publike në bashki, për këtë arsye do të na flasë Florenca Korbi, e cila është punonjëse pranë zyrave të Këshillit të Evropës. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Ka bërë një studim, faleminderit, një studim shumë të mirë, të cilin do të na shpjegojë pse u bazua këtu dhe çfarë evidenton, çfarë rekomandimesh jep një studim i tillë, ndërkohë që është edhe Arlin Luxhi, mirëmëngjes, mirë se erdhe, ekspert sa i takon pasurive të paluajtshme, më the? Po, po. Pasurive të paluajtshme. Pas ke zgjedhur fushë të mirë. jo pak të rëndësishme, interesante. Për të filluar nga Florenca, Florenca, përse ke zgjedhur për të bërë një studim për prokurimet publike? Dhe pas kësaj, në bazë të studimit që ti ke realizuar, si është situata në Shqipëri me prokurimet publike? Kë punim u realizua në kuadrë të iniciativës që mori Shkolla Shqiptare Studime Politike, një iniciative mbështetur nga Fondacionin Soros, Shoqëria e Hapur për Shqipërinë, për të mbështetur studiues, hulumtues researcher të rinj, të cilët kanë njohuritë dhe duan të aktivizohen publikisht në dhe për të cilë një përmirësim në jetën e gjithë shoqërisë. Punimi është fokusuar në bashkinë Kamës dhe monitorimin e ligjit për prokurimet publike, si edhe me qëllimin për të dalë në rezultate dhe përdorë në rekomandime për përmirësimin e aplikimit të prokurimeve elektronike në Shqipëri. Është zgjedhur bashkia Kamës si një bashki etalon, një madhësie, le të themi, mesatare, që të mund përfaqësojë edhe një pjesë të mirë të bashkive të Shqipërisë pas reformës territoriale. Gjithë ne e dim që ligji për prokurimet publike u bë në 2005, ligji i ri, në 2009 prokurimet publike u bën kaluan në formatin elektronik dhe Shqipëria ishte një ndër vendet e para në rajon që e zhvilloi këtë si procedurë. Jo vetëm si detyrim për të përmirësuar procesin e prokurimit, por edhe si detyrim nga strukturat e Bashkimit Evropian. Ne gjithë e dimë se shteti së drejtës është një ndër parakushtet kryesore për anëtarësinë e Shqipërisë në BE dhe transparenca dhe lufta ndaj korrupsionit janë baza e legjislacionit Bashkimit Evropian. E së drejtës ndërkombëtare. Po, e së drejtës ndërkombëtare. Progres raporti i vitit 2015 tregon që un kam marrë në shqyrtim dy progres raportet e fundit 2015 dhe 2016. Progres raporti i vitit 2015 citon që Shqipëria ka një farë përgatitje, por akoma duhet të bërë më shumë, sidomos në institucionet, në mënyrë që të koordinohen më shumë dhe të kenë një reagim më të shpejtë, ndërsa progres raporti i vitit 2016 mban të njëjtin qëndrim, por thekson faktin që nuk është bërë asnjë hap më përpara në pjesën e rishikimit. Ne gjithë e dimë që Agjencia e Prokurimit Publik bën pjesën e hartimit të politikave dhe zhvillimit të ndjekjes së të gjithë procesit, ndërsa Komisioni për Prokurimin Publik, i cili bën kontrollin dhe ankimimin pjesën e operatorëve, do me thënë teknik, nuk është bërë hapa për pare në këtë drejtim. Qëfar arritet dhe evidentoje gjatë studimit që bëre? Dhe gjatë studimit, a mund të bëje një paralele si funksionon në Kamës dhe si funksionon në një bashki tjetër të Shqipërisë? Kjo ka qënë dhe qëllimi punimi që të shikojt një bashki, sepse edhe fusha, do me thënë edhe mundësia në përmjet këti polisipe për ishe i vogël, do me thënë e duhet të hulumtonim një bashki. Dhe si që të thash më para, kam gjithë bashkinë Kamës që të mund të bëjmë një etalon, një krasim edhe mjësit e tjera vendore. Unë fakt gjerë rastin të falenderoj kryetarin e bashkisë dhe stafin e zyrës të prokurimit publike, cilët janë gjendur shumë afër, kanë qenë shumë të hapur zonja shpresa, biles më kanë ndihmuar me gjithë adosit, duke qënë sa unë nuk jam e formimit juridik, më kanë ndihmuar me gjithë gjëra, me dosit e manë e gjore për ta shikuar. Ajo që farë unë kam vënëre, edhe për pare se të shkoja në bashki, do më tënë, sepse ne kishim një fazë i cila ishte desk research, është që bashkit, qëllimi i punimit ishte që më shumë të evidentoj pjesa e transparencës. Bashkia mund të bëjë një punë shumë të mirë, por qytetarët nuk e din, do me thënë se nuk bëhet transparente dhe nuk bëhet publike. Ajo është, ka ekziston shumë pak informacion mbi prokurimet publike. Bashkia Kamës është një ndër bashki që ka një ndër websajtet më të mira të njësive vendore në Shqipëri, por nuk ka një informacion mbi prokurimet publike. Periudha e cilën nuk ka marrë në shqyrtim është prokurimet publike në periudhën janar qershor 2016. Nuk ekziston asnjë informacion as sa procedura tenderi, as janë zhvilluar, as sa operator kanë marrë pjesë, as në çfarë faze janë punimet
Pra pavarësisht se puna është bërë dhe po të shkosh në zyrën e bashkisë kamës, çdo gjë, çdo dokumentacion është shumë i rregullt, shumë i mirë organizuar, ekziston shumë pak informacion. Shumë pak informacion. Përveç kësaj, shoqëria civile lokale është shumë pak e përfshirë në rolin e saj watchdog. Do të ishte mirë që ato të ishin aty në pjesën e kur bëhet shkrimi i ofertës teknike. Media lokale është shumë pak e informuar ose shumë larg bashkisë për të ndjekur punimet edhe gjithë këtë zinxhir që zhvillohet në prokurorinë publike në bashkinë Kamës. Ajo çfarë do ishte ideale, do ishte domethënë një reagim më i mirë i të gjitha institucioneve së bashku. Për gjithë këtë periudhë që unë kam marrë në studim, kanë qenë vetëm dy ankesa, të cilat janë drejt dy ankesa nga dy operatorë ekonomik. E kuptoj. Dhe kjo ankesë është drejtuar Bashkisë Kamës për gjeni Departamentit Antikorrupsion në Kryeministri, edhe Kontrollit të Lartë të Shtetit dhe nuk është marrë asnjë përgjigje për asë një reagim zyrtar, për asë një rast, ndoshta, do me thënë, kjo do të ishte mjaft e udhës që të mund të përmirësoj. Ndërkohë, për të kaluar pak tek tema Arlindit, Arlind kishe zgjedhur temën transferimi dhe menaxhimi pronës shtetërore në Bashkinë e Tiranës, sfida dhe perspektiva. Bashkia e Tiranës është ndër më të mëdhat me madhja në Republikë. Pse zgjodhe pikërisht, që është sfidë të merresh me Bashkinë e Tiranës sa që pëtemur me pronat kur dihet situata? Ndryshimet pushtetuese të vitit 98 krijuan mundësi që njësitë e qeverisës vendore të kaloqin nga statusi i përdorusit në statusin e pronarit të pronës shtetërore. Kjo në funksion të decentralizimit të autoritetit të pushtetit vendor, me qëllim forcimin autonomisë vendore të njësive qeverisës vendore, përritjen e shërbime, përmirësimin e shërbime publike dhe zhvillimin ekonomik vendor. Kjo është arsyeja kryesore. Pra, përbën një nga prioritetet kryesore të Bashkisë Tiranë, funksion të realizimit qëllimeve të veta, për realizimin, për qëllë funksioneve të veta dhe për zhvillimin ekonomik vendor. Studimi fokusohet në identifikimin e statusit të inventarizimit, transferimit dhe regjistrimit të pronës shtetërore, të transferuar të Bashkia Tiranë, identifikon dhe analizon problematikat e ndeshura gjatë i procesi, për gjithashtu përshëndrohet edhe në identifikimin dhe në analizën e opcioneve, se si menaxhohet, se si përdoret kjo pronë shtetërore, që ka kalu nga qeverisja qendrore tek Bashkia Tiranë, në funksion përmirësimit shërbimeve publike. Vlemu theksu që në fund të gjetjet, sigurisht që dolen edhe disa rekomandimet, për përmirësimin e punës Bashkisë Tiranë, por që janë të aplikueshme edhe për njësitë e tjera qeverisjes vendore. E ke filluar studimin në fakt me transferimin ose me procesin e transferimit dhe të menaxhimit të pronës shtetërore. Kjo ka më shumë rëndësi dhe nëse po, çfarë rëndësi e jep transferimit të pronës shtetërore ndoshta tek një individ për të kaluar më pas si pronë private? Atëherë, në parim, Leoni theksoi që procesi kalon në disa faza. Si fazë fillestare, administrata vendore e Bashkisë Tiranë duhet inventarizoj gjitha trojet shtetërore dhe objektet që ndodhen në territorin e Bashkisë Tiranë. Ti ketë identifikuara. Ti ketë identifikuara dhe të përcaktoj se cilat prona kërkon transferimin. Më pas kjo list administrohet, qarkullon një disa agjensive shtetërore dhe masi arrihet marveshja, miratohet me vendim këshillit ministrave për kalimin pronësiosën për dorin Bashkisë Tiranë në formë paraprake. Kjo list publikohet për një afat 90 ditor dhe në momentin që realizohen korrigjimet e dura, në momentin që ka pretendime nga tretet në lidhje me një pronë që mund tjetë inventarizu në favor të Bashkisë Tiranë, atëherë miratohet me vendim të këshillit ministrave kalimi në pronësi në formë përfundimtare. Dhe pasi transferohet përfundimisht në Bashkisë Tiranë, me vendim këshillit ministrave, atëherë duhet të depozitohen aktet e pronësinë për zyrës regjistrimit pasurive të paluqme për të regjistruar në pronësit bashkisë. Në çfarë stadi është ky proces? Deri ku jemi aktualisht? Atëherë, deri më sot, procesi ka fillu më leon që teksoj që procesi ka fillu që në 2001, ndërkohë hulumtimi ka përfundu në shtator të 2016 dhe konstatojmë që procesi është shumë nga dalt. Shumë nga dalt. Janë rreth 14.000 asete pasuri shtetërore që janë të inventarizuara në favor të Bashkisë Tiranë. Vetëm 6.200 për e tyre janë në fazë miratimi paraprak, në lista paraprake. Janë vetëm 500 pasuri që kanë kalu në lista përfundimtare dhe nga këto 500 pasuri, 228 pasuri janë të regjistrume pranë regjistrave publik pasurive të paluqme.
Cilat janë disa nga problematikat, sfidat, ato cilat duhet përmirësohen në lidhje me këto procesa, që më tepër, kur ju thatë që ka filluar që në 2001, jemi në 2017, në fillim të 2017-ës, shumë vite. Atëherë, një nga problematikat kryesore ishte fakti që zyra regjistrimit pasurive të paluajtshme nuk mund siguronte informacion lidhje me gjendjen juridike të pasurive, përderisa zonat kadastrale nuk ishin futur në sistem ose nuk ishin nënshkruar regjistrimi fillestar sistematik në terma teknik. Në këto kushte kishte mospërputhje dhënash, në kushtet ku një punonjës i bashkisë konsultohej me kartelat e pasurisë dhe pasuria dilte shtet, ndërkohë që nuk kishte përfunduar regjistrimi fillestar dhe dilej verifikohej në terren, pasuria kishte një pronar, kishte mospërputhje dhënash. Pra në një moment pasuria përfshihej në lista, ndërkohë që në terren posedohej nga një pronar që kishte titull të ligjshëm, por që nuk e kishte regjistruar pranë zyrës së regjistrimit. Në kushtet kur janë 14,000 setë të inventarizuara, është një punë voluminoze dhe një njësi organizatorike e vetë me pranë bashkisë Tiranë nuk mund të përbalojnë këtë. Ashtë edhe mungesa kapaciteteve, nuk mund të mungesa dëshirës vullnetit, për munges kapaciteteve nga ana e bashkisë Tiranë për mbydhjen e dosjeve dhe përfundimin e procesit. Po, është menduar ndo një zgjidhje të jepet këti problemi? Sigurisht kishte pjesë e rekomandimeve, bashkia Tiranë... Qëfar keni rekomanduar ju? Atëherë, Bashkia e Tiranës ka justifikuar 2-3 vitet e fundit pe zullimin e procesit transferimit nga Ministria e Brendshme dhe me faktin e zbatimit të reformës administrative territoriale. Përsa i përket fazës së transferimit, rekomandimi ishte që duhet përmbyllet sa më shpejt, nuk mund flasim për menaxhim të asetëve, për përdorim të asetëve në kushtet kur nuk ka përfunduar transferimi në mënyrë përfundimtare të këtyre pronave në favor të Bashkisë Tiranë. Përsa i përket pjesës transferimi, inventarizimit, transferimit dhe regjistrimit, është shumë e domosdoshme rritja e kapaciteteve, rritja e numrit stafit pranë Bashkisë Tiranë për përmbylljen e këtij procesi. Burimet njerëzore në fakt janë shumë të rëndësishme në çdo institucion për të realizuar. Burimet njerëzore. Dhe më pas kaloj të rekomandime të tjera, pasi të analizojmë edhe dy fazat e tjera të procesit. Cilat janë dy fazat e tjera të procesit? Momentin që përfundohet, në momentin që duhet të theksojmë një nga sfidat kryesore, se ky proces nuk është realizuar në vakum. Procesi i transferimit të pronës shtetërore nga njësitë e qeverisës qendrore tek Bashkia e Tiranës dhe të njësitë e tjera qeverisës vendore është realizuar në kushtet kur në vend zbatoheshin reforma të tjera për shpërndarjen e pronës. Në vitet 90 kanë filluar në fillim viteve 90 kanë filluar reformat për kthimin dhe kompensimin e pronave, për privatizimin e pronës. Këto pronë dhe këto procese janë zhvilluar, këto reforma janë zhvilluar në mënyrë të pavarë nga njëra tjetra dhe pa përfillur efektet që kanë të njëra tjetri. Gjithashtu gjatë viteve tranzicionit pati dhe një migrim të vrullshëm, të brendshëm, që solli një zaptim të hapësirave publike dhe një pjesë e dërmuese të pronave shtetërore, të cilat ishin inventarizuar në favor të Bashkisë Tiranë. Unë mund të them që të drejtat e pronësisë të Bashkisë Tiranë janë mjaftueshmërisht të pasigurta në këto kushte, pasi procesi i kthimit dhe kompensimit pronës vazhdon, ndërtimet informale, procesi legalizimi vazhdojnë, të gjitha këto ishin prona shtetërore që ishin inventarizuar fillimisht dhe tashi pritet që t'i kalojnë pronarëve privat. Florenca, për të rikthyer pak edhe studimit tuaj sa i takon prokurimeve publike, si është ndërveprimi institucioneve me bashkinë e Kamzës apo me bashkitë dhe me këto drejtorinë se mund t'i quaj apo sektor të rëndësishëm të bashkive që merren me prokurimet publike? Institucionet kryesore që merren prokurimet publike në Shqipëri është Agjencia e Prokurimit Publik, e cila merret me pjesën e zhvillimit të politikave dhe ndjekjes së gjithë zinxhirit dhe monitorimit, ndërsa Komisioni i Prokurimit Publik merret me pjesën e ankimimit. Deri në vitin 2012, ishte avokati i prokurimeve publike, i cili u abrogua si pasojë e rekomandimeve të Bashkimit Evropian. Tani komisioni merret me pjesën e ankimimit, por gjithsesi, domethënë, është në varësi të kryeministrisë dhe për këtë çështje shumë raporte janë referuar, domethënë që duhet të jetë një institucion i pavarur, edhe sepse mendohet që mund të jetë në ndikimin e pushtetit qendror. Të gjitha njësitë vendore sigurisht që aplikojnë ligjin e prokurimeve publike që ekziston në Republikën e Shqipërisë. Në fakt, qëllimi ishte domethënë për të parë nëse aplikimi i ligjit është i rregullt, edhe në analizimin e gjithë dokumentacionit që unë kam bërë për periudhën, është parë që dokumentacioni është shumë i rregullt.
Dhe mbetet për të kthyer tek pjesa tjetër se sa qytetarët do të thonë janë në dieni dhe sa transparente është bashkia, mbetet për të rikthyer rekomandimeve që bashkia duhet të informojë ata, qoftë nëpërmjet faqes web, qoftë nëpërmjet deklaratave përshtyp, qoftë duke thirrur mediat lokale në të gjithë këtë proces. I keni vendosur se synim vetes për të bërë studime në bashki të tjera, ndoshta aty ku edhe të dhënat tuaja, ndoshta jo zyrtare, flasin që ka nevojë për një studim, për të nxjerrë rekomandime, për të parë se si funksionojnë prokurimet publike në bashki të tjera, ndoshta në qytete më të vogla, ku ndoshta kërkesa mund të jetë më ulët apo lehtësira, burokracitë janë më të ulta. Me reformën territoriale, të gjitha bashkitë pothuajse kanë të njëjtën, të njëjtën strukturë dhe të njëjtën madhësi. Një prej rekomandimeve të punimit është që zyra prokurimeve publike në bashki duhet të gjenerojë raporte, sepse është e pamundur që të shkosh në gjitha njësitë vendore dhe të ulesh në zyrat e tyre dhe të hulumtosh se çfarë është bërë. Duhet të kenë raporte të cilat ndihmojnë edhe Agjencinë e Prokurimeve Publike për të hartuar politika më të mira, por ndoshta edhe palë të tjera, të cilët kanë nevojë që të bëjnë raporte, studime dhe që e kanë të pamundur që ta aksesojnë të gjitha bashkitë, domethënë të shkosh të shpenzosh kohë në bashki, në zyrë. E kuptoj. E kjo ishte një ndër maksitë dhe një ndër gjetjet, domethënë sepse puna është bërë, por nuk ka një studim, nuk ka një raport. Unë kur shkova aty, ata thjesht më vundosit përpara ato gjëra çfarë ata kishin, por nuk është se kishin një raport për të gjithë, për shembull, tenderat e bërë për periudhën. Mendoni se studimet që ve keni bërë është mirë të shkojnë në destinacion ku është bërë studimi, për shembull në bashkinë e Tiranës, në bashkinë e Kamzës, për të marrë si referencë, si synim kë? Bashkia ka, në rastin tim, bashkia Kamzës është e ka marrë draftin përfundimtar të këtij policy briefi. Qëllimi është që ata sigurisht ta adaptojnë gjetjet dhe rekomandimet, tu ka gjetjet dhe rekomandime edhe për institucionet shtetërore. Ky punim do t'i dërgohet Agjencisë së Prokurimeve Publike, por edhe aktorëve të tjerë, kombëtarë dhe ndërkombëtarë, të cilët kanë punuar në këto 20 ditët e fundit për të sjellë përmirësime në këtë fushë. Shpresojmë që të gjejnë zbatime dhe që të gjejnë dritë. Po, Leoni theksoi që gjithashtu të gjitha gjetjet dhe rekomandimet janë prezantuar në një konferencë për bashkët, ku ishin edhe përfaqësues të autoriteteve lokale që ishin në fokus studimeve. Gjetjet dhe rekomandimet u gjetën shumë të leshme dhe zbatueshme nga ana tyre. Gjithashtu ato u njohën me rekomandimet, edhe jashtë përcjellën edhe zyrtarisht autoriteteve lokale. Po. Keni në plan për të bërë studime tjera, apo këtu më përfundon projekti dhe duhet këtë pasaj takima, apo duhet këtë sugjerimet tjera nga akademia juaj? Shkolla, mendon do më thënë që këtë rjetin e hulumtuesve dhe researcherve që e ka krijuar, ta mbaj dhe ta zhvilloj më tej, plus që ne të gjithë jemi njërë që vim nga bota akademike, jemi njërë që na pëlqen researchin dhe kërkimi, kështu që kemi ndërmën pa tjetër që ta angazhojmë edhe më tej në këtë fushë. Unë ju falenderoj shumë që ishit në studio, ju uroj suksese për studimin, pa diskutim që është një dorë mirë për institucionet ku bëhet ulumtimi, por jo vetëm edhe për të marrë si shembull për t'ju referuar. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit juve që na ftuat.